Më mbetet vetëm deputetët dhe pa një sqarim publik, edhe në mbledhjen me dyer të mbyllur nuk ka patur një sqarim sepse zonja Spiropali po largohet nga kjo detyrë, pavarësisht se kuptohet se pse është vendosur zoti Ferit Hoxha, po jo pse është larguar zonja Spiropali, ndërkohë emra të tjerë janë vetëm zhvendosje brenda kabinetit. Toni Gogu shkon tek Ministria e Drejtësisë, zoti Gogu ka shërbyer në Ministrinë e Drejtësisë si zëvendës ministër më herët, gjithashtu edhe rikthimi i Lamallarit në Ministrinë e Brendshme, por jo si zëvendës ministër, por tashmë si titular i kësaj ministrie. Surprizë duhet të themi në këtë lëvizje ka qenë Albana Kuçiu, i cili do të jetë në postin e zëvendës së kryeministres në vendin e zonjës Balluku, ajo që do të drejtojë në mungesë mbledhjet e kabinetit qeveritar, edhe pse ishin përfol emra të tjerë, të cilët mund të ishin potencial për ta zëvendësuar zonjën Balluku në këtë post, duke që ishte edhe ky një emër i cili ka surprizuar dhe vetë socialistët, duke qenë ajo tashmë numri 2 i qeverisë zotit Rama. Qartë, për ta mbyllur, cilët ishin ministrat e tjerë që i mbjetuan këtij tërmeti, le të themi, në thonjza? Mund të themi vetëm pikërisht të rinjt që ju bashkuan pikërisht kryeministit Rama pak muaj më parë, apo edhe bashkëpunëtor të ngushtë prej kohësh të Ramës? Mirela Kumbaro vijon të mbijetoj në qeverinë e zotit Rama, nuk ka prekje të kabinetit të saj, por ministrat të ri që i vendosin në shtator vijojnë të qëndrojnë, ndërkohë gjithashtu një konfirmim apo nuk ka një lëvizje të kryenegociatorës, gjithashtu dhe të zëvendës kryenegociatorës, ministrës së shtetit, si zonja Pierdini, gjithashtu edhe për ministrin e shtetit edhe kryenegociatore. Nga ana tjetër, ministri i shëndetësisë vijon të ketë besimin e zotit Rama, ministri i si ministri i mjedisit, zoti Gongje vijon të qëndrojë sërish në detyrë. Janë këto emra, Gongje nuk është një emër i ri, duhet themi se Gongje është një nga bashkëpunëtorët e hershëm të zotit Rama, jo në qeveri, por që në Bashkinë e Tiranës, dhe ndërkohë ajo që i mbijeton kësaj, ndoshta një nga bashkëpunëtorët më të ngushta që i ka mbijtuar qeverive të zotit Rama, është pikërisht Mirela Kumbaro. Fiorella Beleshi, të falenderoj për trejat më të fundit që na solli pikërisht me ndryshimet e fundit pra në qeverinë Rama.